Zonjës e raporteres për Kosovën, zonjës Von Kremon, e cila ja hedh fajin totalisht mbi qeverinë e Kosovës për sa i përket ngadalësimit të procesëve të integrimit që ka Kosova. Fatkesia jonë është jo vetëm që jemi popull i vogël, por edhe që jemi të dënuar të merremi me dhe të bëjmë emision duke u marrë me deklaratat e çdo reporteri, dhe ti trajtojmë ato sikur janë diçka tepër e rëndësishme. Jo, po merrem me mesazhin, fakt. Dhe duhet kujtuar që Bashkimi Evropian nuk ka një politikë të jashtme të dorëzuar tek institucionet, aq më tepër tek raporteria në fjalë, secili nga shtetet e Bashkimit Evropian ruan një politikë sovrane kur vjen fjala në politikën e jashtme dhe besoj se deklaratat e zonjës fjalë nuk kanë ndonjë vlerë specifike për tu marrë në trajtim. Jo, ideja po them, ideja. A është e vërtetë që Kosova është problemi, këtë po them. Se s'po merremi me Kosova me personin, nuk po merremi me. Pa pra, le dalim pra tek ideja, le dalim tek ideja. Po. Në qofë se themi që Kosova është problemi, e kanë gabim, nuk është Kosova problemi. Në qofë se është dashur të bombardohet Miloševiqi, është bërë sepse nuk ka qenë Kosova problemi, nuk ka qenë Kroacia problemi, nuk ka qenë as Bosnia problemi, sepse asnjëri nga këta popuj nuk ka mobilizuar entë dhe ushtri në dëm të popujve tjerë duke dashur të ndërtoj ëndra gjysëm për Andorake, si që kanë bërë Serbët, të cilët përdorën armatën Jugoslave për të rinovuar atë për Andorin mesjetare. Pra në këtë aspekt nuk ka Kosova gabim, Kosova është në rrugën e drejtë dhe ajo çfarë duhet ne të diskutojmë, është si po shkon dhe si duhet shkoj Kosova tek e drejta e saj. Sepse në politikë nuk mjafton të kesh të drejtë, por duhet të dish të shkosh dhe ta marrësh të drejtën tënde.